kemi ku më shkuna. Këtu do ta bëjmë vdekjen. Këtu ku të parë thonë, kanë jetuar shekuj, pej lirëve e pelazgëve. Këtu edhe ne do ta bëjmë vdekjen. Kur nuk do ta lëshojmë këtu. Dhe kështu ndodhi. 56 antar të familjes Jashari, duke përfshirë edhe kushtrimin 13 vjeç, u vëran gjatë luftimeve kundër afro 5000 forcave serbe më 5, 6 dhe 7 mars të vitit 1998. Nga të gjithë ata që ishin brenda kullave, shpëtoi vetëm Besarta, vajza e Hamzës, e cila në atë kohë ishte vetëm 10 vjeçe. Kjo është një nga kullat në cilën ka jetuar familja Jashari deri në marsin e vitit 1998. Ndërkat shenjat në murët e shtëpis janë dëshmi e betejës së ashpër që u zhvillua mes forcave serbe dhe kësaj familje. Për të varrosur të vrarët, nuk u krijuan mundësi deri 3 ditë pas përfundimit të sulmit. Ndërkohë, të gjithë trupat ishin dërguar në një depo në Skënderaj. Imami Osman Musliu rrëfen ditën e 10 marsit, kur pa trupat e antarëve të vrarë të familjes Jashari, në një depo në Polac të Skënderajt. Kemi shkuj, kemi gjithë në depo në lahtë të shile, se kanë thonë kufumët, edhe ato është formu të një valë komision, na kemi shkun me njësë, kanë në mëndë gjysë ora, edhe u formu një komision, nuk e dijun kush ka qenë i komision i vërrimit, mirë po ata shumica për tyne kanë herbëshin edhe politikë, jo, përpresim komision ndërkomtarjes, përpresim, edhe deri mbrëmje kemi në mbrëmje, dhe më thonë, unë edhe Murat Musli, dhe më hajimi largu kemi ikë prej atë ujtë, për është se erdhen serbet me kamiona, me njërë, disa njërë më uniforma të zeza, a kanë qenë Burgosën, a kanë qenë ushtara, që kanë qenë, a nuk e di, dhe më thonë, edhe ata i kanë mërë të një mbrëmje, i kanë, që u i kanë qutë të vorët kufumat e familjes Jashari dhe Jasharve në përgjësi. Para se të varroseshin, në përduar të Musliut kaluan thuajse të gjithë trupat e vrarë, ndaj të cilve imami kreu ritet fetare. A i tregon detajet të plagëve që pa në trupat e pajet të antarëve të familjes Jashari. Ato kanë qenë 99.9% vran prej granata, prej pluma, dhe mon nuk kanë atë tipin e masakrës në aspektin të me zotë gjallë dhe me lujt me ta, dhe mon nuk kanë posas elemente me preashtim i zëtë shaban, tjertë ka qenë krejt vran të lënë dhe mon të plagos, të mbitur merë në përmes gjyleve topit, të granatave, fishekve, dhe mon pjesa me modë ka qenë jersë të vran, preashtim i zëtë shaban që ka pos pak elemente që ndoshtë adhe pas vdekes kanë përdur do një mjetë dhe masë se ka pas dërën edhe komen. Musliu nuk arriti të marë pjesë në varrimin e tyre, që u bë po ashtu pa pranin e një pjesët të familjes Jashari, e cila ishte në mërgem në kohë të luftës. Por aty, për kunder situatës, morën pjesë qytetarë nga shumë rajonet të Kosovës. Në shtator të vitit 2002, trupat e pajetu zhvarrosën dhe u bë identifikimi i secilës kufom, për të varrosur në vendin ku edhe sot prehën të qetë, në kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz.